Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Edi Martini dhe Drita Mehmeti, trajneri i Dinamos dhe trajneri i Teutës, të cilët folën pas ndeshjes. Njëri tha ku luajnë futboll anglez, tjetri tha na lodhi rruga, derbi duhet ishte në Durrës, se ishin përgatitur atje Dinamo Durrësit me Teutën e Durrësit. Derbi Durrësit thotë. Kjo është si fare kjo që thotë. Kemi, domethënë futbolli në fush ka qenë më i mirë se futbolli që ka luajtur mikrofon trajnerët. Bashkë me ne edhe Redi Jupi. Mirëmbrëma Redi. Mirëmbrëma grupi. Mirëmbrëma Redi. I dëgjove trajnerët Redi? Jo, nuk i dëgjova trajnerët. A çka ke humbur Redi? Po ja, kam vetëm të fundit pra, vetëm fundin. Më njëri tha që trajneri i Dinamos. I tha, Dinamos tha që ishte futbolli i italian. Ishte si kampionat anglez, nuk duhet leju shumë, edhe si kampionat anglez edhe si duhet leju shumë. Po pra ishte të dy. Në fakt stadiumi ishte bosh, nuk kishte lidhje fare. Tani ajo o thuaj që lejoj lënë rënd, që ne si jemi mësu ta bëjmë ose mos e krahasoj fare me kampionat anglez. Lojnë rënd. Po. Kurse tjetri tha, duhet ta kishim luajtur në Durrës, ne ishim thasë u lodhëm kur erëm në Tiranë, se ai është derbi Durrësit. Teuta me Dinamo në Durrësit. Fjati gjeje tani, që njohset një derbi prej vitesh për gjithsesi, gjithsesi tani mos harxojm kohë me kampionatin, se merremi vetëm me kampionatin Redi, po doja pak të diskutonim një ngjarje që ka ndodhur sot. Ku je dënuar me 6 muaj pezullim nga aktiviteti. Ma shpjego pak të dënim dhe thot. Mos nuk e dije. Zyrtari Redi Jupi për aktivizimin e një lojtari që nuk kishte të drejtë të luante në bazë të nenit 19 dënohet me 6 muaj pezullim. Dhe unë me thënë vërtetën kur e pash 6 muaj pezullim thash oh, ka ndodhur ndonjë gjë e madhe. Po deklarata mund t'i japi ky njeri, jemi sigurt. Po tamam, deklarata mund t'i japësh deklarata. Ej, të bëjmë serioz dhe minuta, pasaj vazhdojmë prap. Po, vazhdo. Pasaj bëjmë gallat prap, kalojmë prap këtë trajnerët e Durrësit dhe Dinamos pasaj, dëgjo. Te këto kampionatet e moshave, unë bëj 3-4 ndeshje çdo fundjavë. Po. Dhe na qëllon për shkak një ekipi jonë, për shembull, U13 ajon ka 4 ekipe, A, B, C, D, E, Z. U15 ka 2 ekipe, A-ja dhe B-ja. Dhe një ndeshje, një nga këto ndeshje që si duket kanë kujdun kam bërë apel të ata, apo kujdun kam bërë relacion të atë ekipi kundërshtar, Dinamo City me njëra fjallë. Dhe më thënë, një nga letarë, kam futur në një nga të letarë, që është në disën e asë, i letarë tanë, në prapë, të të bashkë me se vitë ata, se 30 veta janë, më kujtë. Është futur që të luante me bënë, se sa mungonit, sa ande i këtej. Por, specifika ishte e tjo kja, ta Dinamo City të kanë qenë letarë që i kanë pasur këtu, dhe unë i thashe në delegatë, gjoj, ekipi i më bërë i tjetër e ty mrapetër, ata kjena tjetër. Të kupton ku ka përfunduar Dinamo City? Do të thënë, ekipi Dinamo është bëja im. Pa. Ta merë një vesh, do të thënë. Dhe ata reguloren e marin, reguloren, komisionet disiplinës, gjithë problemi është kryqë, komisionet disiplinës, si që është aji për Partizani, për Tiranë, ato është aji për neve dhe për në rajonale. Dhe ata e kanë marë reguloren, mota mosi që është një sësit aktivizuar Partizani, një letar që është i Tiranës, një ekipi tjetër, si më thënë. Pa ta e letarë tanë që ne kemi këtu brënda gardës, si më thënë. Letarët, ata kështu luajnë. Unë bëjt 2-3 ndeshje çdo fundjavë në mënyrë që këta lojtarë të mirë të bëjnë sa të marrin minuta sa më shumë, ditë minuta cilësore së vitit dhe të marrin ndeshje sa më shumë. Ka që gjithë thelbi. Edhe një pyetje, a ka rëndësi renditja e këtij kampionati ku marrin pjesë U15-at për shkakun? Çfarë rëndësi ka? Kush del kampion më shumë? Çfarë ndodh? Ngjitet lart, zbret poshtë. Asnjëherë si kanë pasur këto problemin e. Edhe një gjë, këto janë kampionate amatore. Po tani amatore, fëmijë në burrë. Po kampionati i fëmijëve, po. Nëse bëjt një apel edhe sërë dhe Gjorgja ndoshtë, mësë është një jyshë. Më që apeli, o Redi, po. Më falë një pyetje, po mirë, dakord, një lojtarë u futi pa federuar. U mbet ndeshja. Jo, ishte nga ekipi tjetër, nga. Okej, dakord, u futi një lojtar që s'duhet vetë. U mbet ndeshja në tavolinë, zyrtar ose tip, do të thënë, pse je dënuar ti, ç'lidhje ke ti me këtë histori? Po mirë, më kujt diun tani se si e kanë parë. Atëherë dëgjo të themi diçka shumë të bukur. Para disa viteve në Super League një ndeshje që arbitronja vet futet një lojtar për X, Y arsyes, po e them se është e gjatë historia, një lojtar i Vllaznisë futet i pa që janë listë fare. Duket se mbajmë atë listë. Bravo. Edhe ditë jo që s'u dënua asnjë, as Vllazni, as jo, u dënua arbitri 4. Arbitri 4. Që e lat futet. Që e lat futet. Domethënë nëse ajo lopa që ja vodhën fshatar dhe i thanë ore po ti si se lit lopën i thanë. Nëse ka bësh historia që atë Super League. Po ka 20 vjet këtu. Po ja s'ka shumë. Ore ti domethënë ti bim shkurt fare. Je dhe shinjestër, gati të presin. Po ja. Të presin, jesi ke filmi Zapata. Qashu.
un kam të bëjmë rreth un kam një formim tjetër në kuptimin e asaj me ligjin dhe me shtetin nuk merrem pra vendimet e gjykatave komisioneve etj ato diskutohen por nuk po respektohen ama dhe duhet zbatuar që ata e kanë parë të arsyes ashtu çfarë do bëjmë merrem ata tani e dini që ka fjalë paske ndryshon shumë rreth që ke zbutur shumë si shumë më e ke duhet bëhemi dele po jo kaj shumë ne do vazhdo me servitjen dhe një shprehje del nga zemra Karvan letet si para, qen letet lej si ishe? Jo, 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 karvan letet lej, karvan letet lej, qen letet si para, tan stoka, filozof, tan stoka, karvan letet lej, qen letet si para, e ka thon tan stoka dhe se ndryshon më. Tan stoka, e kështuar dhe pjallorat, dhe tani që ka kishu, për mi që Okej, jo, jo, okej. Kishe diçka tjetër në CP? Po, Redi. Kisha një gjë, megjithëse po flisit ata trajnerët juve, se si shprehen ata trajnerët tan. Në për intervista. E fundit këtë do ju le pastaj diskutoni vet çifti punën tuaj. A keni vënë se sa komik janë dhe sa do të thotë sa pa vënë flasin gjithkohon? Sikurse shikojnë ndeshjen fare. Jo. Jo më si çfarë thon trajnerët, më jo 4-4-2, jo ultra ofensiv, tranzicioni pozitiv negativ. Dje Klopi doli në intervist dhe para ndeshjes vet, par dje luan të Arsenali dhe Manchester City. Dhe Klopi tani e pyti në intervist e i tha, a të sot duan Arsenali me City, që duan nuk e di fare, thaj, po duke i sikeriteti, më tonë, ta i nuk din të faq, po luan të Arsenali dhe City, Klopi. Si ka mundi? Tani unë kuptoj këtë një njëri kur është sikur dhe jo. Prandaj po i shkon klosën atë se s'ma ka mend. Nëse ka bërë batut. Tashu. Do falni sa por sa ka një gjë tha. City dhe Arsenali do i fitojnë gjithë ndeshjet vetëm. Ne nuk po pretendojmë të dalim kampionata, tumim ne ndeshjet dalim kampionata. Pra kështu që unë ata s'ka ndeshje më, tha. Kështu që ata do i fitojnë ndeshjet vetëm, unë si ndjek më ata. Unë me ndeshjen tim ashtu është. Dhe kalon që pastaj i tha Artetës. Ore Klopi nuk dinte fare që luhet ti, po djota. Klopi ka fituar shumë sa, e ka humbi interesin sa. Unë e di sa orë minuti vendi ku luna i tha, se jam shumë interesuar. Jam hallë xhiu. Tani, shifë nivelin e intervistave të atyre, domethënë, niveli i shprehurit dhe fjalorit etj. Dhe këta këtë që flasin intervista si po kërkojnë punë. I ke vënë do të bëjnë përshtyrje tyre presidentëve që me demek janë takticien të mëdhenj. E kupton çfarë budalliku është? Kjo është ai refleksioni që merr, kështu që po vazhdoj se vjen tani po Redi, mos e stërvit shumë. Redi, se prap do humbesh të padel edhe nesër. Ne kurse çik të trajnerët, ne kurse. Nesër bëu gati. Redi, po. Redi, para se ti kësh Redi. Kur të kanë lënë ty përshtypje trajnerët që e vinin dorën mbi plak dhe flisnin tamam për atë që ndodhte në fush. Tani janë bërë kështu ata apo kështu qen kohën e presidentëve, futbollin e presidentëve po qun nuk din ta shpjegojnë trajnerët. Ku ta trajnerët tanë? Po. Po një që foli mira i shkret e hoqin atë tek natë. E kupton tani që ata janë detyruar të largohen? Jo. Në plaga. Një kur foli tamam ai trajneri i Natës e hoqin atë. A e mban mend? E mban mend, po. E mban mend, po. Okej, falenderoj Redin. Po pse budballashe të çasim më mbaroj po bën. Redi, vazhdo servitin, faleminderit për telefonin. Ti pa folur fare. Ti pyet për kampionatet e huaja. Takohemi të Redi, ja akoma kishin bashkiak ti, si u futë sot atje ke gozin, apo si jemi atje? Ti jam anosh, kur isha si bashkiak nuk ndoishim top dall. Dgjoj, ishe mirë që duam. Ishe mirë kur ishe kishin bashkiak, sa dole të donuam. Ishe mirë bashkiak tamam. Ishe mirë kur ishe keq. Ne jemi këtu tani. Kemi respekt për punën tënde, kemi respekt. Falenderoj Redi dhe vazhdoj pak diskutimin për dy ndeshjet, për ndeshjet që zhvilluan sot këtë javë, pra Dinamo Fitore, pasi Dinamo tani ngjitet në vendin e 4-të, Lorenzo futet në katërshën e kampionatit me Egnatia, Vllaznia, Partizan. Po 2 pikë larg Skënderbeu, 42, 40, 39 Tirana. Dhe është 5 pikë larg Partizanit. Larg po. Ka një ndeshje të vështirë këtë javë në Kukës. Dinamo luan me Kukësin të dielën, ndërsa Partizani pret Vllaznin. Pret Vllaznin po të dielën. Po të dielën në orën 8 në darkë, po. Shikoj Dinamo me Albania as duket. Vllaznia me Partizanin luhet në Albania. Çu kam informacionet e mia të fundit. Ja të informohemi edhe. E gjejmë. Ne japim njoftimin. Me që ishim te Dinamo Glen, po. Se pam dy ndeshje, domadje unë me Edin vajtëm me pam stadium, nga një entuziazëm i Edit. Po pse vërtet u mërzitët apo jo? Me vërtet u mërzitëm. Edi ka shumë entuziazëm kur shikon. Jo, jo, Edi tha, pas ndeshjes të mërkurë Teuta Skënderbeu, Teuta Tirana. Apo. Mfal. Dinamo Skënderbeu.
Dinamo Skënderbeu. Valdi pëlqej shumë televizion dhe vahet me pam. Dinamo luajti shumë me Skënderbeu dhe nuk luajti shumë me Teutën. Me Teutën nuk luajti. Po ai goli minutës fundit i kishte afër ke goli Vasil Rruci. Dhe thash Vasil, çat kujton ky gol? Edhe ty ato të kujtojmë të po. Ky gol është i kol kushtës. Paka shumë ishte i gjashëm. Po jo vetëm nuk ishte trekënd, po ishte i gjashëm. Dinamo dobët fare, vjen i goli si ky fund. Minuta 92. Harrosh gjithë lojën. Me shumë harroi gjithë lojën dhe ishte një gjë që pastaj ndoshta i kthehet tani çik në msim Dinamos. Dinamo kishte probleme serioze në tranzicion, kishte probleme serioze në mesfush, një skuadër e Dinamos që mbroi Qamet, e kishte ndërzuar komplet dhe fushën dhe topike kundështari, nuk dilin krah me dy veta sulmonin, sa gjëra që duhet ti gjoj trenerit dhe të reflektoj. Kishte frikë mos psonte gjithkohës, po secet me 0-0. Po, pra, nuk... ose ndoshta ky është kapaciteti i këtij edicioni, se s'ka një fantazist, mungon i gjën mes fushës aty që çarkullonte topin. Ke parasysh sa keq e ndanin zonën? Jo, qartë qartë, madje ajo që humre ne me Teutës, ju hëngër i çik haka atë ditë se unë mendova që po ta peshosh kështu në përgjithësi, ishte diçka më plus te. Barazimi do ishte ndoshta ideali, por si ndeshje. Po, se Dinamo se meritonte të fitonte. Jo, pra jo. Goli erdhi ishte fitore nga ato që çojë se erdhi si kështu. Ai dhurat. Ajo që vëmë re me sy të lirë ne që jemi, domethënë, jo as teknika, është që nuk e kuptojm këtë lloj futbolli me që nga mezi një gjë se kuptoj. 7 lojtar që rrin nga mezi fushën mbrapa. Unë një gjë nuk arrit të kuptoj me njerëzit sepse majt tifoz Dinamos ajë mund ai sa kanë ngel në Shqipëri. Nuk e kuptoj pse mos tikim gzim ta shohim një ndeshje aty. Nuk e di çmimin e biletës se ne u futëm nga tribuna VIP me po nuk është 3000 lekë, është vjetra më edhi. Nuk është ndonjë. Nuk e kuptoj dhe ata pak tifozë Dinamos se mos tikim ta shohim një ditë rëndësishme si kjo Dinamo aty. Nuk ka di pse si jo. Si nxit kjo ke njerëzit. Patjetër çështësia. Ne duhet t'i provojmë gjithamarrësh, do të flojmë nga e para. Te treguajnë atë bujari si treguam me shpresën, që hapën portat. Le ta bëjnë kampionat. Le mos fit pengesë madhe gjithë. Shumë kam gzim që ta hapin 10 milion me hyrën e Erbin Albanian 10 milion. Edhe ta hapin. Shtëpia futbolli me pagu lek me hyrë shpitate. Si të pagosh e kësaj, futesh në shtëpi pagosh lek. Tash ti, un them që nuk është vetëm kjo. Puna është domethënë që ta kur duan kur ka atmosferë tjetër, domethënë që është duan ekipet e kombëtare, gjërat i lëvizin mekanizmat gjërat. Ka më shumë propagandë, ka më shumë futboll dashje. Kurse kur është tashun nuk duan dëshmitar, nuk duan njerëz. Sikur u mësuan të bëjnë ndeshje me stadium me bosh. Jan familiarizuar. Po jemi se kur është derbi mbushet gzim, domethënë. Po nuk ka diçka që shkon dhe sikur të nuk janë bashkë. Vetëm ne nuk duhet të flasim për ndeshjen e derbit. Jo, ka diçka. Nuk na gënjen dot një ndeshje për gjithë vitin. Jo, po duhet. A diçka kupton ajo ndeshje Manush? Nuk shkojmë për futboll. Shkojmë për inat njëri tjetrit. Sikur nuk shkojmë për futboll. Po ti shikosh, po ti matësh minutat, sa merren me veten e vet tifozërit. Sa merren me njëri tjetrin, sa bëjnë dhe sa kanë vëmendje në fush, aty e kupton ti për çfarë janë pranishëm ata? Jan për derbin apo po luajnë lojën e vet? Unë mendoj që ata kanë hallë vet me njëri tjetrin. Okej, okay, Bilbili Rashkë me publicitet, e rikthehemi. Piçon në lojë.